Që nga dite e shpalje së gjendje së jerë zakunshme në Macedoninë e Veriut si rezultati virusit korona, në Gostivar vërejt levizje kufizuar e qytetarve dhe vullnet pozitiv në respektimin e rekomandimeve dhe masave parandaluese që po shton në mënyrë permanente qeveria. Por janë nevojat e patjetërsueshme, ato që detyrojnë qytetarët të dalin kohë pas kohë, sepse brenda apo jashtë shtëpis, jeta vazhdon me kërkesat e saj të përditshme. Sot paradite, para bankave të qytetit, vërehej numër i shtuar i qytetarëve të moshuar që po prisnin për pensionet. Kjo për shkak të regjimit të ri për banka që nuk lejohet hyrja më tepër personave. Paradere, qëndronte edhe sigurimi fizik që po përpiqej të mbaj rendin, edhe pse kjo nganjëherë dukej e pamundur. I anketuam disa prej tyre. Ishin të vetëdijshëm për rekomandimet e qeverisë dhe thonë se po përpiqen t'i respektojnë. U shprehen të vetëdijshëm po ashtu që deri në orën 11 duhej të mbaronin punë dhe të ktheheshin në shtëpi. Në domos. Po largsin, kështu nuk e kemi, po kështu duket se është. Përpiqeni ta ruajmë. Përpiqemi ta ruajmë se. Ai një gjë e keqe po këti bëjmë, ka erdhur. Nuk dalun sot dolë se veti, marrën benzinë se nuk dal. Jo, qëndrëm në shpej, kur vjen vakti, një ditë i lirojmë se këtë guzhva bëhet, ka përceja e guzhva, më që u petë në guzhva pasë. A kujdesi pak të runi i larkësi? Valla, që ajo është para ajo është, se nuk dish qëshin së në ka. Sociale, ndimën sociale, e ne për pensionin e nonës. A e respektoni larkësi njën i prej tjetërit? Po. Për mu po, për qerit se di. Po, unë jam 70 vjeçare dhe jam i vetëdijshëm se deri ora 11 është afati me u mbyllë në shtëpi. Jam i vetëdijshëm edhe e ndjek mediat, lexoj në për to socialet. Herë e parë dal të paguj rrymën, ujitin ato obligimet që i kam, me mbank zjora të hollët i paguj ata. Me një mas të miratuar së fundmi nga ne qeveris, të moshuarit mbi 67 vjet, mund televizim vetëm nga mëngjesi deri në orën 11 paradite, ndërsa të rinjë të nën moshën 18 vjeçare, mund televizim vetëm pas orës 12 të mesditës deri në fillimin e orës policore.